thellësi të Alpeve shqiptare në fshatin piktoresc të Selcës në Kelmend, u kremtua një ndër festat më të dashura për banorët e zonës, festa e Zojës Rozare. E kthyer tashmë në një traditë që mbledh njerëz nga afër e larg, kjo ditë shndërrohet një takim shpirtëror, kulturor e shoqëror për gjithë komunitetin kelmendas, brenda dhe jashtë Shqipërisë. Kryefjala e festës mbetet mesha e shenjtë e udhëhequr nga Pader Vitor Dema, i cili në fjalën e tij theksoi rëndësinë e besimit, faljes dhe unitetit, sidomos në një kohë kur shumë prej shqiptarëve jetojnë në emigracion dhe lidhja me rrënjët është më e rëndësishme se kurrë. Kjo është falë bashkëtetarëve tanë që janë në Amerikë, cilët e kanë organizuar bashkë me Hunën e Kelmenit, e kanë organizuar këtë festë për me dhënë një kuptim këtij vendit, kësaj tradite, edhe keni tonë, to që jetojmë, ala se janë jetojnë këto, kanë jetën e tyre, kanë organizojnë familjet e tyre, organizojnë jetën këtë vend mrekullueshëm, e bashkëtetarët cilët jetojnë në Amerikë nuk e kanë praktikisht këtë vend, por kanë ndihmuar për këtë festë, për organizuar këtë festë, po ashtu edhe aktivitete të tjera të ndryshme që organizojnë zonën e Kelmenit. Ata po financojnë edhe për restaurim, për ndërtimin e kësaj qenes funerale, po ashtu edhe do të financojnë edhe për restaurimin e kishës. Pra gjithmonë një vëmendje e veçantë që kanë ata vllazën e mota që janë andej për Selcën, për të mirën e përbashkët, për këtë komunitet që nuk e kanë harruar, nuk e harrojnë, por zemra e tyre, mendja e tyre, shpirti i tyre gjithmonë me dëshirën për me bë gjëra të mira, gjëra të bukura në Selcë, ku janë rritë, ku kanë lindje. Një ndër figurat që ka dhënë një kontribut të veçantë për këtë organizim ishte Luiz Tinaj, këngëtar i njohur dhe veprimtar i komunitetit shqiptar në SBA. Ai së bashku me emigrantë të tjerë kelmendas mblodhën donacione për të realizuar një aktivitet kulturor dinjitoz, që i dha festës një dimension edhe më të gjerë. Me të drejtën, këtu mundohna edhe ne për me ardhë, me vizitua vendin tonë, me bashkëpunua mërgjimtarët që kanë ikë, me njerëzit që kanë metën këtë vend, që këto vlera, këto tradita mos t'i harrojmë, mos t'i tresim. Gjithmonë jena bashkua për festa, për gëzime, dhe do mundohna absolutisht me nimën e mërgjimtarëve që zonën e Kelmenit ta zgjadhrojmë. Ka pas traditat e veta, bukurit e veta, kena pas festat, kanë prit mesin, kanë ardhur te kisha, kështu që edhe djemt Kelmenas atje mundohna organizohna edhe si me rujt edhe këto vlerat. Me thonë drejtën, aktivitetet në zonë të Kelmenit i lërsojmë jashtëzakonisht shumë. Janë shoqatat e Kelmenit, kena shoqatën një Huna Kelmenit me Dila Vaçin që në për vite e vite i ka organizua këto aktivitete, i manzgjall rinin, i bashkon rinin, edhe është një vlerësim shumë i madh. Edhe ne si mërgjimtar na gëzohet shpirti, na rritet zemra që kur i shohim që i vazhdojnë e i ruajnë këto vlera, këto tradita. Edhe ne na rrisin shpirtit që marë sa ma shumë kënena, mu bashkua tonë bashkë edhe me i festua këto festa. Edhe kam edhe një thirrje, edhe na kelmensit që jem duhet sa ma shumë me kënë bashkuam, se këto janë shoqata e Logut Birgjve, shoqata Jehona, shoqata kulturore artistike Kelmenit New York, që gjithës bashku me i vazhdua këto aktivitete, me bashkëpunua që zona Kelmenit të ruajnë traditat e vlerat që ka pas gjithmonë. Një ndër shtyjat e programit ishte dhe grupi Jehona e Kelmendit, i cili në ndërtimin e zonjës Dila Vaçaj solli një program të pasur artistik me valle, pjesë të përgatitura nga të rinj dhe interpretues vendas. Me këtë rast shoqata Jehona kulturore e Kelmenit, pra shoqata jonë, ka organizuar një koncert që këtë festë ta bëjmë sa më madhështore, të ketë vërtet një harmoni, të ketë vërtet një festë aktive, e cila do të mbetet në kujtesë për popullin e Selcës dhe për popullin e Kelmenit. Kjo u themelua vetëm me dëshirën tonë, ishte menimi jonë që ta bëjmë këtë festë, po faktikisht na ndihmon edhe emigrantat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës me ndërmjet Luiz Tinën, që e falenderojmë nga zemra, ku në hyni që ai të ndihmojnë shoqatën kulturore për këtë aktivitet që e kishte marrë përsipër ta organizojnë ditën e sotme. Oh,
Përshëndetje nga zemra të gjithë të pranishmeve dhe mirë se u bashkuam sot në këtë festë të madhe të Zojës Ruzare. Falenderojmë pa mas mërkimtare që po na mbështesin në shumë drejtime, jo vetëm këtu në Selc, por në krejt Kelmendin, në ndërtime kishash dhe funeralesh, në ndërtime urash, në mbështetje të organizimeve të festave fetare dhe aktiviteteve kulturore. Ju paqim dhe Zoti ju ruajt anën ban botës kudo që jeni. Përshëndesim gjithashtu Pater Viktorin, i cili është familjitar i mrekullueshëm dhe i përkushtueshëm për fenë katolike dhe për Kelmendin. Të paqim Pater Viktori. Selca jon heroike e trimërisë dhe bujarisë, gëzuar festën e Zojës Ruzare. Selca sot pret miq që i kanë ardhur, si që ka tradit me zemër të bardhë, në festën e Zojës Ruzare, festën e famillisë, festën e traditës për gjatë historisë. Prandaj, sot del nga zemra urimi i parë, Zoja ju nimoft o Seljan Bujar. Mirë se vini në këtë ditë plot vlera, nga Kelmendi, Malësia e krahinat tjera. Gjithmonë festa, gjithmonë bashkim, vetëm bashkimi ka për herë bekim. Kush e don me zemër bashkimin ton, bekimin e Zotit. Selca sot pret miq që i kanë ardhur, si që ka tradit me zemër të bardhë, në festën e Zojës me zemër të bardhë, në festën e Zojës, festën e famillisë, festën e traditës për gjatë historisë. Prandaj sot del nga zemra urimi i parë, Zoja ju nimoft o Seljan Bujar. Mirë se vinin këtë ditë plot vlera, nga Kelmendi, Malësia e krahinat tjera. Gjithmonë festa, gjithmonë bashkim, vetëm bashkimi ka gjithmonë bekim. Kush e don me zemër bashkimin ton, bekimin e Zotit e pas gjithmonë. Në këtë ditë bekimi, festat e Gazmendit, përshëndetja e shoqatës Jehona e Kelmendit, për familjitarin dhe gjithë familjen, Zoti ja ushtoft mirësin e lumturin, me besim, me bashkim, me bekim e vlera, në festën e Zojës Ruzare dhe festat tjera. E hapim programin si pas traditës, si që ka kënë gjithmonë logun e kishës. Këndon lahutari Pretash Nilaj. Oh,
Mirë se keni ardhë. Festa e Zojës Fruzare ju në moftë të gjithve, e tani inshallah bashkim sa më shpejt me të afrimit e familjarët tuaj. Haydi, haydi, haydi. Një dit në alan e leqet hotit të I babuku, rite zotit sa urësitja, qova venit parandoli, vajskën e menit qari durate, zot me vane, o syzezo, vajsën jane. Veken bashkënimit janë, e për ty nuk ti me unan, sa të banë kodë ven për ven, lum kushmer nusen kelime. Kaçmaya var, orine kaçni, nunset bukur, oyde nere, dikşen buke. Zeyken kaçka kimi piyan, et pardünuk kime unan, san par kod ben pırmen, nun kuşmer, nunset kelime. Zeyken kaçka kimi piyan, et pardünuk kime unan, san par kod ben pırmen. Doline, dolane çalşı, o gutse
këtë shok, kush po luan valle no, kush po nuk këtë shok, kush me mori zemrën e mu, kush po me vret me flok, kush me mori zemrën e moj, kush po vret me flok. Hej, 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 unë me ty boksej, kënë gjetari me kënë du, veç për ty dhe mu, duja mos të luj, valen prap të luj, atmosferën vale, vale, e të një me vale. Banor Selës, mirë se u kem gjithë. Në këtë fest, qindra vjeçare nga zemra jure vetë, gëzuar ditën e Zojës Ruzare.
të gjithë së bashkut po këndojmë këtu, në Selcën e Kelmendit. Në emër tuaj falenderojmë organizatorët e këtij eventit. Se kush janë ja u them mundaci, Jehona Kelmenit me dila vaci, e për me kanë më në tems, me dakordsin e Viktor Dems. Pse qeshe skena, të tonë e dina, se ka sët vitamina, engas nga New York ku si vetima, Bilbili Kelmendit, Luis Tina. Në shaj respektit e mërkpytje, i urtën prap, një du trakitje. Si pensionist mos me nejkot, reklam bana në TikTok. Si shumë tjerë që rajnë miletin, tha që herë të provoj vetin, janë djetar mjek popullor, ta hesmunen si me dorë. Mora fam e besimare, kur më erdhi një fshatar. O, ma besa, jam në pikë të halit, mi kanë ba ma zi gomarit. Nuk vetë ma në për rrugica, më kjojnë për ta 5 gomarica. Ma lashen njësa adetin, njës 5 djeks ja lash me vetin. Mire ja izolova, si lakum ja paketova. Mera i thaq, futja në ndisht, mos e hap, shtyja me gisht. Nuk vëndoj erdhpraf shatari, o, nuk shkoj mate veterinari. Ty ta priv zoti për smari, o kjash me jetë, mush nash gomari. Kur nërbisht ja fu të hapin, për 2 orë se në loj vrapin. E qoj bishti nëllë si herë, e 2 buri ka nes pri herë. E mi hollë paret me gësht, me një slekt kishte blemush. Ndojse, i mora në lokal me vrap, se ka herë pata marak, me pension, së mdull financa, shkove rrova i pash me planca. Kur në mërth një djali ri, la me të kengut, zjan hyri, e për më thot, si qënë hugrë e mali lujt s'mon urinoj. Kishte e qanë një aparat, shumë mëllgoja prisahat. Thash me taldje për janisi, pa ta frikë se ka që fikësi. Një gjë i thash ti more mik, se jam djetar, jam hidraulik, po ta bëj me rubinet, me hat me mëllë, se të duesht i vetë. Kur mërth një burri vjetër, o, veç me dekë se nuk kam tjetër, e mban koka, kunder manë së gjithë për mu. I thash zëtnis, fati jëtë, tu ty të ka pru. As ku hitmenja si ka shku, o ti ke varri gjentru. Për, me i laqin renat me ok, nërse del punot me shok. Për kësë mundje rishër bes, o sa ti e gjallë garant nuk vdes. Ju zjallë shpresa plakur të shkret, si djali ri hilet për pjet. Mi e paret me gjithë kullet, i lumë të raj, ma i lumë të vet. O, milet, spitale është më shkoni kët, adresën teme, po e thëmë sot. Fshati ses, lagjes ostriqit, magazinën në brek golishit. Farmacin, për mik festës Gjenovicit, bashku i thonë, rasa një gdhishit. Tash, për moshën, po dhe për situatën që po kalojmë, nuk po niku nga kësken për lanë një mesazh për krejt rini shqiptare, sepse çdo ditë dheni po boshatiset, me në ples kanë me turfiset, as nuk milët as kositet, bjesh kam rini po zharitet, të kragu i dez, vës lulla rritet, se me lot nana shuritet. O, me të nkullat me gjysha e gjyshe, drejt vetnis për dalën dyshe, rinim të rasin, mbaje të prakun se i huaj pa të banë konakun. Zjanë ma shtrejnë gjithmojnë për ne, a dheun, o, familjen, mare familjen, e thot, shdo fe. Ju falenderit. Shkon për këngëtarin e mirënjohur Luigi Tinaj, i cili është interesu të emigrantat seljan dhe gjithë bashkë kanë kontribu për këtë fest. E ftojmë të na kënaqë zemrat me këngët e tij.
Ushton Jehona malme man Jehona në festa tona vim me gzim në festa tona bujare mirë se të gjajmë selca bujare rudzare të një maftë zoja rudzare. Ju faleminderit vllazën e motra me zotëzit me festa unë me zotëzitve shokë e miq që kanë ardhë tam kelmena siem po që kanë ardhë prej fshatave tjera në gëzime inshallah në festa në shtëpia tuaj e paqe gjithmonë. Është hera e parë që Selca, Seljan, pas shumë e shumë viteve se kjo fest ka kënë në Selc, riorganizon si me thonë prapë këtë fest këtu, edhe vllazni tanë, mërgjimtar, djemë Seljan, familjet Seljane, e gjithë kelmenit kanë dëshirë që jo vetëm në Selc, po në Vugël, në Bërmosh, në Tamare, në përkelmen që t'i organizojmë këto festa sa ma shumë, edhe kjo rini vërtet janë largua, por të paktën mërgjimtarët kur të vinë këtu edhe të knojmë bashkë, të festojmë bashkë, e të rrimë bashkë të gjithë. Une me pak kjo hera parë si shtash edhe një herë, disa djemë Seljan kanë sponsorizua për këtë fest, për muzikantat atje, për fonin, për këto vajzat që veshin me xhublet, na lerojnë gjithkun në aktivitetet tona. Disa djemë Seljan, ka hera pare që po e organizojmë, nërsa vitin tjetër besojmë me nimë të Zotit, tonë zbashku edhe me mërgjimtarët atje të organizojmë ma mirë, ma heret edhe ma bukur, që ti aktivizojmë edhe ti zhvillojmë këto festa e ta mojnë traditën tonë. Disa djemë kanë sponsorizua, si shtash edhe më parë, është Nard Bujaj, besoj që i tani njihni këta djemë, $350, Sokol Plumaj, $350, Rini Bujaj, $350, Anton Mitaj, $350, Agostin Vukaj, $350, Luistinaj, $350. Kjo është vetëm sa adin për këta grupin folklorike dhe për fonin, nërsa vitet tjera besojmë si edhe ma shumë popë dhe ma shumë njerëz edhe të organizojmë sa ma mirë edhe më sponsorizime që të paktën nga i shishe ujtë e pimë tonë bashkë ose një gotë raki. Hajde gëzuar. Hey
festa Lumë Shikon, rujtë zotë shumë më Faleminderit, Lumë Shikon. Atëm në mirë se këri ardhë të gjithë këtë fest të Zojës Rozare. Është në sjellë për mua që po marrë pjesë në fshatin tëmë të Selcë. Gjithmonë isha në gëzime në festa o mblidhshim. Hajde shkojmë maestro. Brojni pëllom, brojni pëllom, i parë dhe brojni pëllom. Brojni pëllom, i parë dhe broj për me njel, broj për me njel, a kise me ardhe, broj për me njel, broj për me njel, a kise me ardhe. Ajde, bravo! Hey! Yes!
se me lindi jonja jonon, o jam I krenor ose jam selion. O shumë I kraj lijove më syni kelmenin, o kalasel e bani venin, o I thoni krojlite, I thon mretit, o nuk e dini jo qaj bon vetit, se ky ven o ko shqipe molit, o mëse sikleke se të gëcolit. O pasha se dua mejdan mejdan, se për nuse o ka boftese. I kalon nora për mes të shtris, o mirë se të gjejo pasha I Turkis, o t'kolake, o prej se t'i kreshnike, për me të putho me I moje thike, po t'i boj o robat e kuqe, ose m'kërkove me morë për nuse. Historia I fretnik lekes, o tri me zovon e troje cilces, në Prizren o fjallën pot mor, o jem kelmene, jem shqiptar, kull barotit o jem zdo shpi, o sprenojm turko o smalazie. O në flamurove m'ni preksolit, asë një hero për po gabua, o shtatë krajlite po një gradua, po bohi jo e burë të venit, o kush si shkel more, o bjeshte kelmeni tohe.
Festa e Zojës Rozare në Selc nuk është vetëm një ditë për të kujtuar të shenjtën, ajo është një përjetim i plot nga fryma shpirtërore në Kish, te krenaria për kostumet, gjuhën, këngët dhe vallet që identifikojnë këtë krahinë unike.